Një sen për mua shumë e rëndësishme, që mu sjell me respekt me kafshëve, edhe që ajo nuk e respekt. Në fakt, nuk ka respekt më të madh. Që ajo nuk e me respekt. Okej. Okej. Po kjo është një mendim radikal, nuk është mendimi, nuk mund ta cilësoj këtë si një. Mendimi jem që do të thash. Po. Edhe ime. Dhe dhe është shumë normal, është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë për ty të të bësh direkt këtë lloj hyrje në lidhje me mua, që nuk është shumë interesante, po nuk ka problem. Unë jam mësuar edhe me show. But po them diçka, që ti të të godasësh njeri pa njohur dhe pa kuptuar esencën, kjo prandaj është minus i madh për ty. Unë çat situatë për më. Të godasësh ty nuk të njoh. Po unë s'kam të unë jam këtu për Unë ty nuk të njoh. Po mirë, le të ndalet gomari ku është problemi. Ajo, shiko, edhe edhe shiko, çdo gjë është. Atëherë çat, atëherë shiko, atëherë për çfarë pse A do më përgjigje? Ju edhe ju shfrytëzoni kafshët apo? E, a do më përgjigje? Po kjo është shfrytëzim Ka punë si gomar, më gomar po, si gomar. Po jo mor burrë, çfarë, më rrafsh është psikologjia ime, çfarë është filozofia ime. Po nëse ju s'keni filozofi, atëherë është muhabet tjetër. Ë, ajo është gjë.